Për procesin gjyqësor mes Johnny Deppit dhe bashkëshortes së tij Amber Heard, po bëhet një film. Është rrjeti i njohur i filmave online me pagesë Tubi, gjigantit mediatik amerikan Fox, që do të publikojë më 30 shtator filmin e ri që është në fazat e fundit të produksionit në Shtetet e Bashkuara, por që nuk ka një datë për transmetim në Europë. Filmi titullohet Hot Take: The Depp Heard Trial, dhe që do të sjellë detaje reale jo vetëm nga procesi gjyqësor, por edhe nga jeta mes çiftit. Mark Hapka dhe Megan Davis janë ata që do të luajnë rolet e dy protagonistëve të ngjarjes është ndëruar në skenar filmi nga Guy Nicolucci. Filmi është realizuar pavarësisht se saga e procesit gjyqësor mes Depp dhe Heard nuk ka përfunduar dhe po vijon në apel. Më 1 qershor, gjykata e Virginias vendosi në favor të 59-vjeçarit, duke dënuar me 10 milion dollar dëmshpërblim 36-vjeçaren për prishje imazhi, ndërsa ran poshtë pretendimet e Heard se kishte rënë pre e dhunës në familje nga Depp.